Me golat e shqiptarëve, Istanbulspor ndërron promovimin në sallonet e mëdha të futbollit turk. Për të diskutuar për paraqitjet e Kristal Abazaj, por edhe futbollistëve të tjerë shqiptarë që janë pjesë e Istanbulspor, do zhvillojmë një intervistë me mesfushorin sulmues Kristal Abazaj. Kristal, përshëndetje. Përshëndetje. Ke shënuar dy gola në tre ndeshjet e fundit, duket sigurisht i rikthyer në formën tënde më të mirë. I kënaqur me prezencat e fundit në ligën e parë turke? Po, mund temi dediku, po, pasi kemi arrit marim edhe dy fitore që nana janë dash të zbëm për të sigurur play-offin, pasi për dal kampion nuk arritëm, me dytë parat, por është një gjë shumë mirë pasi tani kemi sigurur dhe play-offin, edhe gollat e mi dhe performanse me karirë të ndimoj ekipin në këtë e cërit me pozitive. Tani jeni në play-off me ekipën e Altajt, në ndeshje direkte ju keni arritur të merrni dy fitore për ballë tyre. Beson që këto fitore që keni arritur do ndihmojnë më tepër për ta mposhtur të kundërshtar? Po ne e njohim mjaft mirë Altajn, është një nga ekipet më të mira këtu në ligën tonë. Kemi arritur të mposhtim ata dy herë si brenda dhe jashtë. Por ndeshja nuk i ngjason ndeshjes, besoj që do jetë një ndeshje mjaft e vështirë si për ne, por edhe për ata, pasi kemi sinqert tani të regohet vërtet forca jonë. Në fillim të kampionatit ke pasur vështirësi në Turqi, ishte për efekt të gjuhës apo edhe nga dëmtimi që ke pasur? Jo, gjuha zbesu se ka ndikuar as pak, pasi këtu çdo gjë është okej, ambienti, shumë mikpritës edhe çdo gjë është okej, por kam pasi dëmtim në gjuhë, diku rreth 6 javë, pasaj por i kthesha prapë edhe nuk ndenja ratë prapë, sepse si zhjetë shema dhe brinjat një ndeshje, edhe një ta diku dhe 2 muaj i dëmtuar. Ke shënuar 4 gole në kampionat, ke dhënë edhe 6 asiste. I ke vendosur vetës një kuot gola që do të arrish deri në fund të këti sezoni? Ti jemi sinqert, që në fillim kërë mi ardhë të Istanbulspor-i kemi ardhë me ide të qarta, pasi përçmit janë shumë klarta, edhe kemi ardhë të për Superligën dhe besoj që jemi në rrugën e dur, dhe shpresoj dhe tja u rikthej dhe drejtues vetë besimin edhe ndaj meje, sepse ata presin shumë. Megjithatë, surpriza më e madhe mund të themi që është shoku juaj i ngushtë Eduard Roca, i cili ka pasur vërtet paraqitje signifikative, duke impresionuar 9 gola, 9 asiste. Si keni marrë dhënien me të dhe komentet që janë për Rocën në këtë sezon të tij të parë? Sinqerisht, Roca ka bënë një sezon fantastik në aspektin personal, por edhe neve si ekip na kanë ndihmuar shumë sepse dihet kur gjithë ekipi nuk po shkon mirë, një lojtar individual do ta marrë përsipër të gjithë, Roca ka bërë në disa ndeshje decisive dhe na ka ndihmuar shumë. Jam shumë i lumtur për të pasi e meriton diçka të tillë, pasi ka punuar shumë edhe ka pasur rrugë vështirë që të vijë këtu. Gjitha komentet mbi Rocën pozitive. Edhe të shikojmë tani në fund sezonin, shpresojmë çfarë do të jetë më e mira për të. Kontrata me Istanbulspor përfundon në qershor të 2023-shit. Personalisht dëshiron të vazhdosh të jesh pjesë e këtij klubi apo nëse në vjen në një ofertë e parezistueshme në merkatin e verës mund të ndryshosh ambient? Sinqerisht, deri tani jam i fokusuar këtu pasi luajm gjithë kampionatin, ja luajm këto dy ndeshje. Shpresojmë që të arrijmë ato objektiva tona që kemi pasi e meritojmë, pasi ju që e them vetëm unë po e thon gjithë që Istanbulspor ka ekipin më të bukur në ligë. Por kemi qenë pa fat edhe kemi bërë disa gabime tonat. Qose nuk arrim objektivin dalim Superligë, besoj që i kemi disa opsione tonat, bashkë me menaxherat ata me këto punë dhe çadit më mirë të vendosim. Megjithatë unë di që ke pasur oferta edhe në kontakt që kam pasur me menaxherin Aliaj. Po tani ofertat vinë pas ndeshjeve. Kanë zhvilluar këtë ndeshje e fundit mjaft mirë, jam shumë i kënaqur pasi po rikthejmë 100% tim. Por si thash, ne luajmë gjithë kampionatin, gjithë sezonin jonë varen tonë ndeshje. Dhe një qëse do zotit gjithë shka të shkoj mirë, pësaj varet, po shkoj gjithë nuk shkuan mirë, besoj që edhe unë da bëj një devizje me kisnet. Pikësinimi, kush është, leta themi, një kampionat tjetër, ndoshtat Superliga Turke, apo një kampionat tjetër në Europë? Sinqerisht, jemi sinqerë, dhe tani është kjo Superliga Turke, pasi është një kampionat mjaft i mirë, është një kampionat që ka shikueshmëri të lartë, edhe niveli i kampionatit është shumë i lartë. Pse jo? Leta themi, ka pasur disa transferta në vitet e fundit karierën tënde, duke nisur nga transferimi në Belgjikë dhe Anderleti. Leta themi, je i kënaqur me paraqitjet që ti ke bërë gjatë kësaj periodike, pra duke filluar nga Anderleti, më pas transferimet duke shkuar në Kroaci, tek Kuksi, tani në Turqi.
Si e komenton? Shkoj Drilon, të jemi sinqert, jo për mua, por për çdo futbollist shqiptar, ndërlek të shmaja futbolit edhe për mua ka qenë një nga, jo ka qenë, po arritja më e madhe një të ndime si futbollist profesionist ka qenë në nëshkimi kontratës me Anderlektin, bides kam edhe diku si pishman që nuk arritja asë njerë tja të tregoj të ofsit e mija dhe tregoj potencialin tim, por këto i ka futbolli, jo dëmtimet, jo përshtatja, normalisht, por mund them që e ka qenë një nga gjithë më të bukra që kam përjetuar unë. Tani ajo ka ikur, diçka që kam lënë pas, se jam i fokusuar në të ardhmen dhe shpresoj që të bëjmë të mirën time dhe të shikojmë të ardhmen. Kristal, nëse do kthehesh pas në kohë, çfarë do të bëje? Çfarë do të bëja? Tani të jem i sinqert, unë pak a shumë edhe ku bëra transferimin tim parë, unë jam bërë, zmenja bëra të gjitha, por arrita të dëmtohesh diku te 6 javë aty, kur u ktheva pasaj dhe morali të gjitha nuk është se ishin në nivelin më të lartë. Por e kam përjetuar shumë keq atë momente dhe isha edhe në moment keq psikologjik pasi nuk po luaj, nuk po arrija të tregoj atë gjë që unë dua të bëja më mirë. E qartë, mirë, megjithatë ke një tjetër mundësi të shkëlqyer tani për të promovuar në ligën e parë në Superligën turke me Istanbulspor-in dhe më pas, pse jo për të parë dhe dëgjuar ofertat që mund vinë në merkatën e verës. Normalisht, normalisht tani ajo është diçka që ka ikur, nuk do rit të shoh ato që kanë ikur, thjesht jam shumë i lumtur për ato që kam arritur sepse kam arritur vetë, por tani shkojmë përpara, jemi te Istanbulspor-i, mundësia është shumë e madhe. Do shtatë Istanbulspor-i ose të një ekip tjetër nuk i dihet. Aty jeni tre shqiptarë, Roca, Etemi, i cili u bashkua më vonë me skuadrën, edhe ju. Kush ka më shumë shanse që të ndryshojnë merkatën e verës? Edhe për Rocën ka pasur shumë diskutime, ka bërë gola të shkëlqyer, ka qenë, le ta themi, lider i ekipit. Po, ka luajtur mjaft mirë, besoj që pse jo, e meriton Roca të ketë një transfer tani në verë. Nëse ka fatin, sepse Izmetja ka bërë, nëse ka fat dhe gjej vendin e durë dhe ekipin e durë, besoj që meriton më të mirat. Mirë, Kristal, ishte kënaqësi të kisha në Sport Magazin. Suksese me Istanbulspor-in. Faleminderit, ju përshëndes.